Андрей, а по Грендичка се диша борбокс. Се скиша кој порта Онгер Манджезен сод прова сме имаш кушто по Онгер Бокс. Окей, нали ми те позајме чем си ми апер, ми им најпрото. Окей. Шандет е. Сај кени банане, таму одморим са банане. Дичи лек ти дограми. Оп, фал. Ну фал, ну кому се кам че но менџе се камару ту. Ти банане. Фал амбарове. Në fakt, është kërcimi në rallë farë, pastaj të ebë bananët. Zakonisht shumë, keni kërcyer si vetë melodia në sfond, një kompliment i shkon dy profesionistëve, me vërtet shumë mirë. Leila, sot ke kërcyer jashtëzakonisht bukur, e ke lënë më shumë veten, në mënyrë shumë të qetë, ishte edhe ndoshta melodia dhe muzika
që të jepte këtë sensacion. E shjova shumë me mesajin se... Kjo është e gjitha. Ajo që thot Berti, karakteri dhe gëzimi në balet. Berti, shumë bukur. Në linjë... Në linjë me balerinët, shumë bukur. Me vërte shumë bukur. Me sa pike vëton, Kledi, këtë numër? 9. 9 pikë. Valbona? Leila, ajo që duhet të se, Bert, të kërkojnë djesë, po më duhet të shkoj ke Leila, e sot, sepse ajo që më përqen dhe duhet të them fort, është që ke filluar të njohësh trupin tënd dhe flet me gjuhën e trupit, gjë që nuk e bëje fillim. Faleminderit. Vetëm ndjeje diçka tjetër dhe lëvizje të më shkojnë në harmoni me atë që ndjeje dhe dëgjoje. Dhe më vjen shumë mirë që e ke lidhur, i ke lidhur të treja bashkë. Më vjen shumë mirë për këtë gjë. Berti, pastaj ti ke atë atmosferën tënde, që e ke të fuqishme dhe si me prova, si pa prova, dita vërë vëndë. E kisha një problem me këmishën, pa di është nuk qojnë dhutë ma naltë. Nuk e vura refare, Berti, e mos ma thuaj, po mos ma qëthën, nuk dhe kisha kuptuar. Ishte veç një problem. Robert! Në karatën komisari. Jo, ka përshirë që u keqë kuptuam, se u kur flasë për karakterin, në fakt që flasë për karakterin e rjutë, i mirë ose i keqë, flasë për ndërtimin e një figurë artistike, morale, si dush t'i ketë gjitha vlerat njërzore, qoftë referencë njërzore, si dush, po që vjen sken me gjuhë artistike, kjo ishte ajo që thashtë që më parën ke karakteri. Pra ndaj dhe unë Zef, shoqja brigadës, tha, kjo tani po merë me karakterin tim, u s'kisha gjë fare, dhe fakt në ty. Ka shumë nostalgji për atë kohë, Valbona. Ka shumë nostalgji. E kam shumë të kuptueshme, Berti, unë nuk mërzitem me ty, Berti. Po di që s'mërzitem me zemër. Sigurisht që s'mërzitem, por duat vazhdojmë. Unë jap 9 pikë, se si kisha dhënë pikët e mia. Që mos ta zgjas, shumë të mirë ishit. 7. Mesatarja juaj. Faleminderit shumë. Më jepni mesatarën e Lejit edhe Robertit. Po bëm para. Çfarë do më? Të lutem Manjeza Bogatit prezantosh bashkë me Romeon këngën. Po 8.3 bjerë. Sa të dalë, 8.3, logaritët ju, shumë mirë. Matematika 10, bravo.